salati se zhbothir dhe gjohë vlakën zatë mirë me rabdese ve shumir shpejta habin për në gjami di gjumaj e sa të bo gzo gzo humore vla inshallah e inshallah për ajna kot kjo gjuma inshallah e inshallah për ajna kot more vla dit mat madhe jo nuk ka elhamdulillah Allah as një dit se ka këdrit sa me mal na jena tu i pri surën kef na me këndu salavate na me gju inshallah e inshallah për ajna kot kjo gjuma inshallah e inshallah për ajna kot more vla dora shtrijet me uratan për ajna kot kjo gjuma nada zoti shne dhe jet fali bashu ma të tjerë mbushën rrugët e qarshis e cishte gut për në gjami inshallah e inshallah për ajna kot kjo gjuma inshallah e inshallah për ajna kot more vla ku do mbaner jorgovani ku do nbot feston islami zoti vete pas ka zgjet gjuma ja ko ka e shet në këtit lutjet pranohen jo nga zotis refuzohen inshallah e inshallah për ajna kot kjo gjuma inshallah e inshallah për ajna kot